сишь на сидит, рихте пушка кур, папра. Станет па. Si sot 150 vite a Gjergj Fishta, riktheu në teatrin Migjeni disa prej kryeveprave të kolosit të letrave shqipe. Mbrëmja poetike fishtiane erdhi nën interpretimin e artistes së madhe Roza Anagnosti dhe aktorëve të teatrit të Shkodrës Rita Gjeka dhe Jozef Shiroka. Gjithçka që po bëjmë është një detyrim ndaj fishtës së madh, thot artistja merituar. Kënaqësi e jashtëzakonshme. Emocion i madh, po edhe një detyrim si artiste. Për këtë që i ka dhënë aq shumë gjuhës, literaturës, dramës, sarkazmës shqipe, epikës shqipe, lirikës shqipe, kështu që jam e nderuar sot që isha në mes jush. Vargjet e shkruara mbi 100 vite më parë tingëlluan më aktuale se sa asnjëherë në këtë mbrëmje poetike, e cila u shoqërua me zhurmën e gjeneratorëve për shkak se teatri ishte pa energji elektrike. Ishte e duhur, edhe pse me zemër në dorë, sinqerisht ju them këtë, sepse si që ju e dini, na nuk kena drita, jena të punu me generator, me gjitha te, ne arritëm që të bëjmë këtë shfaqje. Sigurisht, Fishta nuk vdes kurt, sigurisht duhet me bërë shumë ma te për sot, ne, si që thotë edhe ju teatri, ka punu shumë për Fishten, ne kena bërë shfaqje, kena, por nuk duhet në alojnë, nuk duhet alojnë së përmendon e të Fishta. Se unë tashma jam rrecë me ju, e ju anjof shpirtin, deri në palcë, plehni nuk, mu partë në shalcë, e mu qitë jashtë të shqiblirë.